Sukaj e përmendët edhe pak më parë në fakt Shkodranët kanë bërë një ecuri të shkëlqyer deri më tani, për ashtu dy ndeshjet e fundit kishin 12 sfida që nuk njihnin humbje. Sipas jush, çfarë ka ndryshuar te kjo skuadër nëse do ta krahasonim edhe me atë të fillimit të sezonit? Shiko, Vasnia e nisi me oscilacionet e veta kampionatit, ndryshon pronjerin, edhe Shkodra ka kur hum një herë, dy herë dhe fjedhojnë ka problemet e veta, por gjithmonë sezoni nuk mund ta bësh plot nga fillimi deri në fund, maksimalisht më kanë mirë, kupton. Inshallah tash me ta dy hum me dy rezultate jo të mira që ka pas kohën e fundit, inshallah po reflekton që drejtë edhe herë aty ku ishte, sepse fundi i kampionatit nuk të dëlëron më në çonse ti nuk paraqitesh, çonse ti mund të gabosh një herë. Një gabim është fatal. Për dy neshë ata mund të humbin gjithë sezonin, siç mund të rikuperojnë. Pra ne i shala këtë edhe herë në pozicion në kupa qenë, dy mëjë për para, sepse është shumë i frikshëm për çdo ekip kundërshtar, ekip i Vllaznisin. Pra mendimin tim e ka kohën që të shkojnë titullin në Shkodër. Çfarë diferencon në ekipin Kuqe Blu nga skuadrat e tjera? Shiko, tifozët e Shkodrës pa diskutim që jetojnë me futbollin, normalisht, dhe duke jetu me futbollin, ata i fusin shumë presion pjesës të ekipit. Dhe duke pa që në ekip, është Bekim Bala dhe Sin Hagaj, që janë shumë edhe ardhit krymë, duke jo për ashtu dhe tjerë, janë shumë me ekipin, jetojnë 24 orë me ekipin, dhe normalisht ka mobilizu 100% ekipin. Dhe realisht janë shumë fuqishëm, unë kam marrëdhënie kontakt klasë me to, janë përgatitur për jetë vdekje, për ta fituar si mjet. Inshallah e arrin. Pra diskutim.